Agustin Kolla ka një jetë me futbollin. Ai trajnon në çdo moment me të njëjtën grind dhe pasion. Tani më me moshat e reja, kënaqësia të trajnosh fëmijët është e jashtëzakonshme dhe këtë Agustini e bën në mënyrën më të mirë të mundshme. Vogëlushet e Tiranës janë ndeshur me albanët në një takim që duket si derbi, por Kolla tregon edhe problematikën e madhe në sektorin e fëmijëve, që patjetër kërkon një ndryshim radikal. Në gjë e bukur të merresh me fëmijët. Atë që na ka mësuar këto trajnerët tan, atë po mësojmë edhe fëmijëve sot. Po sot është një moment një kohë vështirë, të thënë drejtën se kena pas trajnerë të mirë shumë. Në radhë parë na thoshin, po s'u bë njerëz as i gjë për jetën. Futbolli është i bukur dhe mundona ato profesorëve tan t'ja japim dhe këtyre fëmijëve. Ka fëmijë talentuar? Ka shumë, po këtu nuk bëhet as i gjë për këto talente. Tu qilizëm ta ngresh nga e para. Në me akademi, flasim për akademi, s'ka akademi private në bëtu i vla. E merë fëmin për dore, me bluzë, me që lu e kam futbolist, me që lu me olimpikon. Unë të ngrej betët, kush është olimpiku? Unë të të morë për olimpikon e Marsejës, më falë, e? Ja, klubet janë bazë. Unë e krasoj me Brazilionët, dhe du në futbolin shumë. Bashkëpunëtori e Agustin Kollës është Edmond Dalipi, ish lojtari Dinamos dhe ekipit kombëtar. Duhet punojmë shumë, sidomos kur shohim ndonjë nga këta talente shumë me këto duhet punojmë shumë që nesër pas nesër të jetë një të ketë një të ardhmë të sigurt.